Derin ashtuar zot Jaradina aty ishin bashk. Shkojmë edhe me tutje, edhe pastaj po ky është raporti me LDK-s, raporti me Jaradinën me Limajn, mund t'i vim pastaj. Dhe shkoj deri atje saqë u kujdes për secilin vot. Për ta gjetur, për ta bler apo për ta grabitur, saqë i shkuan deputetit në mas mesit natës në shtëpi pa paralajmërim për t'ja marrë votën për LDK-n. Si pas ka ndodhur aty? Krijoi një kryeminist, Shegert, i cili normalisht që tash edhe duhet të shërbejë atij që e ka krijuar, pra si kryeminist, jo si person, po si kryeminist. Dhe sot kemi më shumë, siç edhe e herë kemi thënë, më shumë se sa qeveri Huti ose qeveri Thaçi 3, kemi një qeveri të Thaçit. Qeveri e cila një qeveri të Thaçit nuk e fshehë vazalitetin që ka ndaj Thaçit. Jo përveç faktin që është themeluar mbi kontributin maksimal edhe fizik të Thaçit, por për shkak se edhe sot është në duart të Thaçit, sepse Thaçi mund ta rrezojë si në moment që ka dëshirë. Arzoi Thaçi qeverin Kurti. Nuk arzoi Thaçi qeverin Kurti, por bashkëpunimi i Thaçit me LDK-n e quan qeverin emocion mosbesimi që doli të jetë emocion i suksesshëm. Që i bie Thaçi zeti rrugë se si ta arzoi qeverin Kurti. Dhe kjo është e kuptueshme pse e ka bërë. As nuk e ka bërë për shkak të taksës, as nuk e ka bërë, pra, si diçka e vetme izoluar, as nuk e ka bërë për shkak që kryeministri Kurti shkarkoi një ministër atje, por qeveria Kurti shkoi në emocion mosbesimi për shkak të një qëllimi përtej këtyre dy veprimeve. Për shkak se qeveria Kurti, qeveria lëvizjes vendosje, kryeministri Kurti asnjëherë as nuk do të pajtoheshin, as nuk do të pajtohen me planet të Thaçit dhe të Vuçiqit, planet të cilat tentojnë të realizohen mas korrikut dhe para nëntorit. Në qovë se Thaçi i ndërmori gjitha këto për të ardzuar qeverin Kurti, për shkak se Kurti dhe qeveria ti nuk do të ishin të dëgjueshëm, po i bie ndaj planeve të ti, levizjave të vendosje nesër i bën 15 vjetë. Kundështarin kryesor politik e ka pasur Thaçin, e ka luftuar tash e 15 vjet, zotin Thaçi për të arxuar nga pushteti, për të larguar nga skena politike, duke i thënë se po i bërë dëmet mëdha Kosovës. Përfundimisht lëviza vetëvendosje i fitoi zgjedhjet e 6 tetorit. E bëri Kurti Severin. Thaçi ju rrëzoi pas 52 ditësh. 15 vjet ju nuk mund të arxoni për Thaçin. Ai ju rrëzoi vetëm për 52 ditë. Këtë mund ta interpretoj dikush jo vetëm si fuqi të Thaçit, por si dobësi të vetëvendosjes. Me zgjedhjet fituara pas 52 ditësh një individ ju rrëzoi. As si fuqi e Thaçit, as si dobësi e lëvizjes vetëvendosje. Por si rezultat i ndërmarrit, i keni fituar zgjedhjet dhe ju po përshkruani se Thaçi ka qenë ndër autorët kryesorë të rrëzimit tuaj. As për shkak të fuqisë Thaçit, as për shkak të dobësisë se lëvizjes vendosje, po për shkak të një ndërmarrje të përbashkët ilegale. Ndërmarrjen të cilën përfaqëson më së miri Thaçi dhe i cili ju prin bashkëpunëtorët vet. Ju kishit edhe vlan, ishit katër parti bashkë. 6 muaj provuat, të arzoni të Thaçin, nuk mundet. 15 vjetë keni provuar, të arzoni të Thaçin, sot Thaçi është president, ju jeni në opozitë edhe pse i keni fituar. Kjo është fjala jone e fundit? Qesh më së miri kush qesh i fundit. Po, ne nuk